Një Maqedonas dhe dy Kosovar u hetuan për një kohë të gjatë si të dyshuar se po komplotonin një atentat ndaj kryetarit opozitës Lulzim Basha, por pas tre viteve vëzhgim dhe veprime të tjera hetimore, ata rezultuan të pa implikuar ndaj dhe çështja u pushua. Të dyshuarit që kaluan në filtrat e Interpolit, antiterrorit dhe i shkrimeve të rënda, janë Afrim Morina, një ish polis në Gostivar, dhe që përshkruhet si një person që është i gatshëm të bëjë gjithçka për para. Arben Ymeri, një orë me nofkë në Japan, praktikant radikal i fes, ish luftëtar në Siri, dhe Alfred Gurgurovic, një i dyshuar si i përfshirë në atentatin ndaj Alfred Mustakës, ngjarje ndodhur në 2010 në Durrës. Hetimi nisi me kërkesë antiterrorit në prill 2017. Pas një interviste të presidentit Bujar Nishani për Ora News, i cili tha se ka shumë aktorë që duan destabilitetin, duke cënuar sigurinë e liderit të opozitës. Është vërejtur, thuhet në dosjen që Top Channel e ka siguruar ekskluzivisht, se pas kësaj deklarate në daljet publike të Demokratit Basha, kishte shtim të forcave të sigurisë. Në kuadër të kësaj situate, theksohet mëtej se shërbimet inteligjente dërgojnë informacion për personat e dyshimt. Afrim Morina përshkruhet në këtë informacion se ka dieni për një atentat të mundshëm ndaj kryetarit opozitës me qëllim destabilizimin e vendit. Prokuroria thot se mes shumë veprimeve u kqyr sistemi TIMS, nga ku rezultoi se Morina, Ymeri dhe Gurgurovic kishin hyrë në Shqipëri për para datës për të cilën zhvillohen hetimet, njëri në 2014-ën, i dyti në 2016-ën dhe i treti në 2010-ën. U administruan përgjimet, theksohet mëtej, sikurse edhe përgjigjet nga Interpoli. Në 2019-ën rezulton se Ymeri komunikon me një numër telefoni në Monako dhe me numra të tjerë të familjes që tregojnë se ai ishte interesuar për të udhëtuar në Angli. Gjatë këtij viti ai vjen në Shqipëri dhe konkretisht në Durrës dhe përmes Viber komunikon në serbisht e anglisht për të garantuar largimin. Në përfundim prokuroria thotë se nuk janë gjetur lidhje të këtyre personave me të tjerë që krijojnë bindjen për kryerjen e veprave të dyshuara dhe nuk janë konsumuar veprime që vënë në rrezik jetën e kryetarit të opozitës.